pejgamberi alayhi salam thot me një hadis, kush jep sadaka, qoftë edhe sa një kokra e hurmës nga pasuria juaj halal, nga se Allahu nuk pranon pasurin, sadakan prej haramit, Allahu i madhruar këtë sadaka që ju e jepni, do ta shtoje e do ta rrisë, ashtu siç e rrit dikush prej jush mazin, i cili bëhet i madh dhe shtohet sa një lugin me kuaj. Kur njeriu e jep një sadaka për hir të Allahu xhaleshanuhu, Allahu do ta shtoje pasurinë e tij sa një lugin të mbushur plot me kuaj. Prandaj, qoftë ti që ke pasuri, edhe ti që ke pasuri të pakët, mbaje mend këtë hadis madhështor dhe bëhu nga ata njerëz të cilët janë të regjistruar nga Allahu xhaleshanuhu si bujar. Jo vetëm kaq. Nana e besimtarve, Aisha radiallahu anha, duke e ditur hadisin e pejgamberit alayhi salam se sadakaja para se me mbri ke dora e të varfrit, ajo shkon ke dora e Zotit xhaleshanuhu. Dhe këtë hadis Muhamedi alayhi salam e thot në mënyrë alegorike që ta kuptojmë se sa e don Zoti një sadaka që i jepet për hir të Zotit të madhruar. Aisha radiallahu anha, para se me dhuruar monedhën të varfrit, e parfumoste monedhën dhe ja jepte fukaras. Edhe e pyetën një ditë se përse vepron në këtë mënyrë, tha jam e bindur dhe i besoj fjalët e pejgamberit alayhi salam se kjo pare, para se me përfunduar në dorën e të varfrit, përfundon ke dora e Zotit xhaleshanuhu. Jo vetëm kaq. Muhamedi alayhi salam thot çdo ditë që lind dielli, zbresin di melek, njëri prej tyre thot: o Zot, shtoja pasurinë atij që jep. E tjetri thot: o Zot, shkatroja pasurinë dorështërngruarit kopracit. Nderori vëlla, i hadis na jep me dije një gjë shumë të rëndësishme, që nëse jep do të shtohet pasuria, e nëse je koprac, atëherë Allahu xhaleshanuhu do të çoje fatkeqësi të ndryshme, do ta bëje fëmijën në rrugë të shtrembët, që pasurinë, të gjitha pasurinë që e ke, ta harxojsh, duke dashur që ta shpëtojsh fëmijën tënd, apo do t'i harxojsh, do t'i shpenzojsh pasurinë tuaja në gjëra të pavlefshme dhe të padobishme për ti në këtë dhe në botën tjetër.